Edhe tani ju ftojmë të ndiqni dokumentarin e Kinostudios Shqipëriere, Rron Populli, Rron Enveri, i cili i kushtohet vizitave të shokut Enver Hoxha në rrethin e Fierit. Përmes panoreve të filmit, jepen dhe transformimet e bëra në treth në vitet e partisë. Qadrën e kishim ngritur aty në bahçe. Aty flinjim dhe në ditët e tërmetit. Pa pritur, në oborë hyri shoku Enver. Në takoj të gjithëve dhe në pyeti. Në kohën që shoku Enver po ikte, në na vajti me njëherë në bahçe, këputi një degë me she dhe a dha shokut Enver. Shoku Enver i thatë faleminderit, por jo kështu, se degën e duam përsëri të na japë prodhim. Në na i tha e di, por vitin që vjen, Shega do prodhoj akoma më shumë. Shoku Enver qeshi dhe e përqafoj nënën. Kur ishit dhe Shoku Enver, na përkësoj, neve, punëtoj dhe nafës, edhe na uroj për rezultatet e mira, që zhvulluam vendburimin në Kërqëror, sepse armiq e betuar, thoshi që nuk ka në Kërqëror nafë. Fakti, ne e zhvulluam i dhama vetë, partisë dhe nëmburimet që kemi edhe sëtë. Basi mbaroj mua betin, bas dite, doli të këporta. Aty të këporta, hodhi sëtë nga lagja e balajt, edhe pyeti, i tha Gjasullo, së Gjasullo, o pa jo lagje, e kujtë ashtë, e hekalit. Po ku mësojnë ata nëzemësit? Këtu në shkomë tonë, tha Gjasullo. Por e larkë o Gjasullo, sigur dhonë shokën verë ta Gjasullo, larkë eshtë. Po duhet ta regulojmë këtë punë. Në basë një viti, apo 6 muaj e këshu, u regulua, shkolla funksionon edhe sot që mësojnë zancit e lagjes balaj. Kër erë një shoku Enver, unë i dregova shpite vjetra, që kështë jam rritur 10 fëmija tjenë. Edhe, hymë edhe në shpite reja, dhe e më tha, ju nënë rokshit shumë mirë, unë i thash, me gjithë të tjertë. Edhe pasan, më përqafroj, Zërin e tijen e kam të gjallën, su ku vizitojnë sot me te. Sa i rron bashk me ne. Vitit 1921, vjen i deleguar Shoku Enver në shpinë e Rafael Petras. Tyja tjeta, si e mirë, mi e pi cigarë duan, e mora cigarin. A unë jam i deleguar dhe nga grupi komunist, duhet bisedojnë qka me ju betë. Më pyët mua, Shoku Enver, po me këta thotë si shkonim, me fashisat. A shumë ata kam punë në tyre, neve kemi punë tonë, dhe kusurë të japim vonë. Pas shkrimit të partisë, edhe në myzeqe Malakastër, u rrit lëvizja revolucionare komuniste e antifashiste. Në ditor të vitit 1921, u shpërnda kudo thirrja që njoftonte krijimin e partisë. Popullit trime patriot, i Fierit dhe Malakastrës, që në thirrjen e parë të partisë u hodh pa rezerva në luftën nacional shqirimtare. Më 14 korrik, 1923, u mblodh në Poqem dhe vendosi unanimisht t'i përgjigjej si një trup i vetëm ofensivës të ushtrisë fashiste e bandave të tradhtarëve të Ballit.
17 maj të vitit 1923, më shumë se 60 të reja dolën nga qyteti. Ndërmjet tyre ish edhe heroina e popullit Liri Gero. Ato të gjithë kaluan në hundën e pushtuesve e u bashkuan me çetat partizane, të cilat zhvilluan në 10 betejë. Në këto betejë ran edhe heronjtë të popullit Ramiza Ranitasi, Liri Gero, Dino Kalenja e Dervishe Kali, si dhe 453 dëshmorë. Ata nuk vun lule në themelet e Republikës, por jetën, të rit, gjakun e tyre, dhe kalon lavdije e tyre bres më bres, e do të tregojnë për ta malet, fshatrat, qytetet ku kaloi revolucioni ynë popullor, ku ndërtohet socializmi. Ndërtohet socializmi, zbukurohet e begatohet vendi, arrijen sukseset e para. Shoku Enver viziton të parën ekspozitë kombëtare të buqësisë. Unë pash njërën nga të 4 ekspozitat buqësore të hapura në vendin tonë, atë që u hapë në qytetin tuaj, u kënaqa shumë me rezultatet dhe uroj që nga viti në vit të keni më shumë ekspozitat të tila e sidomos më shumë rezultate e rendimentet të larta. Kolektivizimi është e vetëm një rrugë për të çrënjosur urinë dhe mjerimin, për të bërë fëmijët të rriten e formohen si njerëz të vërtetë, me dashurim për popullin dhe partin. Bashkimi do t'ju asjell begatin. Kooperativën e Sakranit, që faqë kënaqësin e tia për këtë kooperativë dhe sa. Juve kemi një fushë shumë të bukur, të ngritur si tabaka. Një nga veteranët tanë, Nuredin Aliu, i sa, shumë e bukur Shoku Enver, po sa për ujë. Shoku Enver me njerë ju përgjigjë, edhe vetë e në ujtë, doja shuajnë të ardhmen me dojë mos partia. Prodhimet bujqësore, si në trithra, pambuk dhe kulturat të tjera, në rrethin tuaj është fakt se ka rezultatet larta. Për prodhimin e trithrave të bukës, rrethin e fjerit duhet ta konsiderojmë një nga hambarët më të mëdhenj të vendit tonë. Këtu shteti ka bërë investime të mëdha për sistemin tokash, mekanizime e kanalizime. Vetëm për tharjen e kënetave janë shpenzuar 1.6 miliard lekë. Tani, fushët e fjerit janë bërë më të bukura e më pjellore. Prandaj, t'i shfrytëzojmë sa më mirë mundësit që ato të bëhen me të vërtetë hambari Shqipërisë. Si pas porosive dhe këshillave të vlefshme që la Shoku Enver në kooperativën bujësore të Zharzës, në shkurt të vitit 1958, kjo kooperativë që mban sot emrin e ti,
merr rendimente të larta në drithrat e bukës, fasule dhe kultura të tjera. Gjatë vizitave në rrethin e Thierrit, Shoku Enver ka vizituar në qershor të vitit 1968 edhe kooperativën bujqësore të Grecallis. Shumë shokun e në verë, të tënda ku se rësënoheshin domatet. Ajo ishte e ullët, por shokun e në verë u futë brënda dhe u thotë shokjeve që punonin atje. Ky kryetari juaj nuk ka menduar për ne të gjatët. Ne qeshëm e ai filloi të pyesë për punën që bëhet në sektorin e perimeve. Duke biseduar ngrohtësisht me kooperativistët, ai ndër të tjera tregoi edhe se zhvillimi në rrugën socialiste do të thosht të përqafoje të ren, për parimtaren, të ruaj vlerat morale më të mira të njeriut si ndeshmërin, pastërtin e shpirtit të trupit, të ruaj zakonet e mira, duke luftuar në të njëtën kohë për të zhduku çdo gjë të keqe e të prapambeto. E këto kërkesa, në vizoja i, arrihen vetëm kur ecën në rrugën e partisë. Pastaj për qumshin që merrim nga një lop gjatë vitit. I tregova që kishim dy ferma. Nga njëra merrim 1800 litra, kurse nga tjetra deri 1280 litra për kokë. Po kooperativistët mbajnën lop në oborrët e tyre, mbajnën lop dhe dhiju për gjelja unë. Nga një lop na tha, marrim aq qumësht sa nga 50 dhij. Prandaj është e arsyeshme që të shtojmë lopët dhe të luftojmë që nga çdo lop të marrim 3000 litra qumësht. Atëherë ne kishim 200 lop. Premtuam që me 1980 t'i bënim 2 fish, kurse sot ato arrinë 1040 me 2980 kg qumësht në vit. Në Hekal, Shoku Enver foli me gëzim për ndryshimet që vinë të re në këtë zonë malore, për të gjitha sukseset që na gëzojnë. Shoku Enver, na erdhi, në radhë parë njerë, shpreu kënaqësinë që erdhi në mes të popullit të Hekalit dhe të Mallakastrës, në mes të popullit të këtij fshati, të Rapo Hekalit dhe të Dervish Hekalit. Pas aksioneve, vjen të pushojnë në bylisin e lashtë një Hekal, vjen të shlodhet e të njëhet nga afër me traditën. Apollonia pak më tutje, një tjetër monument antik, një tjetër dëshmi e pasur kulturore.
Në shëllirë e ngjynte bukën fshatari ynë kur hante, por pjatën ama e kishtë skalitur me një bukuri e shije të rallë. E bukura ishtë në shpirtin e ti. E poshtë qytetit antik, e shek fushat për dritha që kanë lindur aty ku dikush tri e këneta, kupton sa thele kërkon të udhej së unit dashur transformimin që duhet të pëson të toka duke zhvilluar kimin, duke prodhuar me ndihmën e saj plehrat që do të begatonin tokën. E ndjenë se si nafta dhe gazi bën të dobishme, mandej të pazëvendësueshme edhe për bujqësinë. Ne tani kemi të gjitha kushtet për të ngritur një industri të fuqishme kimike, duke filluar me prodhimin e plerave azotike. Filloi kështu ndërtimi një uzine të madhe moderne që do të prodhonte plera azotike e cila do të pasohej nga uzinat të tjera. Duke zbatuar porositë e çmuara të shokut Enver, industria kimike po rritet e modernizohet nga viti në vit. Si erdhe i shoku Enver dhe ullë në barangën tonë ndërmjet punëtorve që pushonin. Nga pyeti për të gjithë, për kushtet e punës, për fëmijët, për shtëpinë, për furnizimin me ushqime. Pastaj folëm për rëndësinë e kësaj fontane. Në saj të heroizmit të njerëzve dhe kujdesit të madh të partisë dhe të shtetit, ajo po zotërohet dhe nafta dhe gazi saj po drejtohet atje ku duhet. Më kujtohet bizetuam gjatë edhe persona, a i nga pyeti, me olësi, edhe neve për në disa vërrejtje për to. Ndërmjet formave të reja të punës, se eksperimentuara e të zbatuara për të rritur efektivitetin e çpimit dhe shfrytëzimit të puseve, është edhe lëvizje kullave në këmbë. Ajo sjell kursim të konsiderueshëm kohe e vlerash monetare. Perspektiva e naftës është e mirë. Të luftojmë për të nxjerrë sa më shumë naftë. Këtë prodhim shumë të rëndësishëm për ekonominë, për industrinë tonë. Në naftë kemi punëtorë të lavdishëm, kuadra me eksperiencë, të gatshëm për të kryer çdo detyrë. Nga vizitat e shumta tek naftëtarët, është fiksuar edhe ky takimi për zëmërt me ta.
punonjësit e naftës keni arritur suksese në punë. Ka qenë e kënaqshme veçanërisht puna e mjeshtrëve, inxhinierëve e punëtorëve, por duhet pasur parasysh që vazhdimisht të mësoni. Kishit një laborator të mirë, tani keni një institut të mirë. Kthimi i laboratorit një institut u bë jo formalisht, por që vendin e parë ta zëri instituti e jo laboratori, i cili të jetë një mjet për vërtetimin e studimeve që bëhen. Të huajt dhe armiqt janë munduar të na luftojnë pikërisht këtu, duke na drejtuar të bëjmë një punë mekanike. Qyteza të reja, të bukura për naftëtarët. Lumturia e popullit, ky është qëllimi i partisë sonë. Sa vepra ngrihen kudo tek ne për ta bërë të ardhmen edhe më të sigurt, edhe më të mirë. Ja, këtu në Ballsh, parashikohet të ngrihet një rafineri nga më të mëdhat në vendin tonë. Djemtë e vajzat tuaja që do të punojnë në Ballsh, do të bëhen punëtorë të Zot, drejtues e specialistë të shkuar. Vetë Ballshi do të bëhet një qytet industrial me rëndësi. Zhvillimi industrisë në rajonin tuaj do të sjellë një përparim të paparë. E ngrihen vepra të reja. Kuzina e vajrave lubrifikante, njëra nga më të mëdha të pesëvjeçarit. Vetëm kuadrat të larta aty punojnë rreth 600. Si me vitin 1955, prodhimi naftës është rritur më shumë se 4 herë gjysëm. U gëzova kur i dëgjova zërin Gjasulos në telefon. E ftova të vinte e ai erdhi. Ullëm në dhomën për nga shi i kopshti e biseduam sa u kënaqëm për të njohurit nga hekali, për të afërmit, për fëmijët. E pyeta Gjasulën për misrin e hekalit e më tha se shkonte mjaft mirë. Pastaj pyeta për ullin që u mbollën atje e më tha se janë shtuar e do të shtohen akoma. Te kju edhe bajame ka shumë, i thash, e më tregoj se ato kishin qelur që një anarë. Sa trime janë, më tha, dhe lirin gjithmonë shumë fruta. Për popullin do të vinë gjithmonë ditë më të lumtura, i thash, Gjasulos të këpinim kafe. Gjasulos i shkëlqyen sytë, e tek ai si tek vetja, bash dëshirën për ta parë pa fund Shqipërinë. Të jetojmë e të shohjmë pa fund Shqipërinë, se si do të rritet e zbukurohet. Takimin e shokut Ramizalia me popullin e Mallakastrës në qershorin e vitit të kaluar, pasi shprehu kënaqësinë për arritjet, ai tha se kjo Shqipëri, kështu siç është, e bukur dhe e fortë, është krijesë e Enver Hoxhës.
në unitet të çelik të rreth partisë do çoj më përpara fitoret e do ngrem më lart emrin e Shqipërisë son, siç donte udhëheqësi ynë i dashur, shoku Enver.